Sot në komunën e Zhelinës, kreu i komunës së Tatovës Bilal Kasami së bashku me kryetarin e komunës së Zhelinës prezantuan pikën e re dhe procesin e dispersimit të njësisë kundër zjarrit. Kasami deklaroi se komuna e Zhelinës do të ketë njësitin e vet dhe me këtë dispersim do të mbulohet komplet rajoni në komunën e Zhelinës. Ne sot këtu në komunën e Zhelinës nisim procesin e dispersimit të njësisë kundër zjarrit, por që njëherë që është edhe një pjesë të aktiviteteve për mbrojtje dhe shpëtim. Që është projekt i dispersimit të njësisë kundër zjarrit në komunën e Tetovës që mbulon edhe komunat për rreth, duke nisur nga Zhelina, Jegunovc, Tearc, Bogovinë dhe Bërvenic. Në bazë të sistematizimit të ri që është veçmë në fuqi, komuna e Zhelinës do të ketë njësitin e vetë. Ndërkaq, Blerim Sidiu, kryetari i komunës së Zhelinës, në deklaratë për media theksoi se komuna e Zhelinës për herë të parë bëhet me njësi të zjarfikës. Kërkesa ka qenë e kahershme dhe ky stacion do të shërbejë për të gjitha rastet, thot Sidiu. Bisedohet për një veprim që ne çdoherë kemi kërkuar dhe më herët është mandati i dytë që kërkojmë të kemi njësitin e zjarfikësve në komunën Zhelinës dhe përfundimisht kryetari i komunës Tetovës në bashkëpunim pra me ne, na pranoi këtë kërkesë dhe ai është pra meritori që ne sot si komunë e Zhelinës do të kemi njësitin e zjarfikësve pra në komunën Zhelinës dhe për herë të parë bëhet komuna e Zhelinës me njësi zjarfikësve.